Po, Visar, deri sa të arrijë në një pikë kaq të mirë legjislative, çdo gjë të rregullohet nga kjo se si e tham, qa ju kështë thonë prindërve të cilët e kanë gjetë veten shpesh duke u ankuar për largimin e një fëmije në një klasë? Unë i prindërve të gjithëve ju bëj thirrje që të mos dorëzohen asnjëherë, për shkak se kur janë adresu dhe kanë marrë masa dhe kur e kanë çu procesin përpara, gjithmonë kanë pas dyrë të hapura. Do më thonë, sepse ndonjëherë për shkak të afektit që prindi ka lënë, i errësohet edhe arsyeja, logjika, dhe thotë që les, veç mos me çu ma në shkollë, këtu më ka ardhë, s'kam mbështetje, s'kam. Jo, ka dalë se ka mbështetje. Do më thonë, kemi pas shumë raste kur na i kemi përcjellë raportet e vlerësimit, kemi bërë rekomandimet, kërkesat, janë hap dyert. Do më thonë, ndoshta prindi ndonjëherë po dështon pak me e prezantu sakt situatën e fëmijut dhe pastaj edhe po keq interpretohet edhe nuk po punohet si duhet dhe në këto rrethana. Mirë po, prindi fillimisht duhet me qenë i hapur. Në bashkëpunues, e pastaj ne jemi e hallka tjetër që e ndihmojmë për me e zgjidh këtë proces.